kemi pas rast që kemi zonë mbi 400.000 euro. Qysh e keni detektu? Ku e keni detektu qatë orë? Po me kontrollat që i bëjmë ne. Ku, në cilin vend? Në aeroport. Sa është ora ma e shtrejtë që keni në zonë? Rishtas kemi pas një rast që e kalon vlerën 400.000 euro. Një orë? Një orë. Po orë 400.000 euro? Po, kemi pas rast që kemi zonë mbi 400.000 euro që edhe ato dyshohen që qëllimin e kanë. Ku e keni në zonë? Mos me i bajt parat cash, po me i kthy në një vlerë që mund është lehtësisht me qarkullu para. Më shpjego ma logjikisht, kur e bjen ti orën 400.000 euro në Kosovë, ku t'ja shet për 400.000? Kush e blen 400.000 euro? Po jo domos do e shesin. E qa bën me to? Ata mund edhe me mbajt se është e sigurt si instrument monetar. Kur do që si ore, kur do që pikërisht, ose si përone patonshme. Hajde kallëzom, qysh e keni detektu, ku e keni detektu qatë orë? Po me kontrollat që i bëjmë ne. Ku, në cilin vend? Në aeroport. Kem edhe një njësi bashkë me policinë në kuadër të qendrës kombëtare për menaxhimin kufirit, që quhet njësia për informacione udhëtarëve, e cila gjithë valigje? Ka qasje në të gjitha biletat e avionit edhe para se me unisë aeroplani. Edhe ata bojnë analizat vazhdueshme për me pa se kush është udhëtar në shkurje ose në ardhje. E çuçi keni gjeç, a është sekret çuçi keni gjeç ta? Po kjo është gjetë në valigje, normalisht. Valigje? Janë selektu për kontrol personat. Edhe skener? Edhe kanë gjetë valigje, po. Veç ka dalë, e qelë valigjen, kallëzën që është orë, a ka doga njerë që e dinë që është 400.000 euro? Se unë si shradit me dalu, për shumë. Po, tash është e lehtë. Trajnohen në këtë punë? Po, kanë edhe informacione për brendet e shtrejta që janë zakonisht që mund në përdorësi. A kemi dhona, agron qysh, sa është dëganohen orat e shtrejta? Sa orat shtrejta importojnë presionisht? Nuk është që kemi pasur shumë zhdoganime. Kemi pasur konfiskime të konsiderueshme, po jo zhdoganime. Që do me thonë, nëse unë e vënoj në dorë, se deklaroj, Jo në dorë, nëse është për nevoje personale, zakonisht nuk është që... Po, që ato e keni në zonën në valigjet, kështë qenë në dorë, a kështë kalu njeri pa... Mundet me kalu, nëse nuk ka një profil ma hershëm të inteligencës ose të riskut.